Cubi, ti kërkon me domos të gjesh prova për tradhtin e burrit tënd. Çe ke shnoshi çe kështu? O, ti ikse Elena. Ma ikni shë mama, të shë mama. Gjo, të mos ma marrë njëri atë presin e thojve. O, mamma mia. O, hajde. O, shiko, kjo është Cubi, është një nga aktoret më të reja të apartamentit 223. Pa sa që por ishin shumë. Okay. Të lutem. Ha. Ju lutem, kam ardhur t'ju kërkoj një favor shumë të madh. Mos ta kërkoj lek borx se nuk japim se s'na i kthejnë kur. Aman me këto favorët. Apartamenti 2X la apo jo? Jo. Jo, o më falni. Po çajo më jo, hajde më të shkaklim. Ne po kjo. Ne më shoqëjemi ne. Aha, mirë, atëherë un jam këmshia lart e. Ti je gjilësokët imi? Unë? Jo. Kujte, a ke shkolla rritës? Jo. Kjo është ajo që natës ke rrobat tona. Jo. Un jam përball. Ti je këmshia sipër? Po përball. Ora, njeh mundin. Djema. Ju lutem, është një çështje për jetë a vdekje. Çfarë flet më për në jetë, ani në jetë me vdekje, çfarë flet? Fini burra, jetë a vdekje. Mirë atë. Atëherë dua që të fikni dritat. Fikni më dritat për gjithë. Ja, ka të drejtë, un kam shumë turp si natyrë. Jo, të lutem. Fikni dritat. Ora, mas fikni dritat, mos ki turp. Prisë i kam këtu me telekomand. Shumë. Pa isuni me dulbi? Me dulbi? Me dulbi. Me dulbi. Me dulbi, more? Me dulbi! Me dulbi! Vjerë me dulbi! Numri dhe që bënë dhe e gaboj, e tha dulbi në vëndë dulbi. Me dulbi! Rjetë! Qa ka? Ja të regoj unë ati maskaraj të një. E, hamo, qa keni? Qa ka po me mua? Qenësirës. Me mua ka ka? Se ke bërgjë, ke bërgjë! O, qa bërë olma? Qa bërë olma, vëta, që s'ke kërë vëta më kryqë? Qa ka? Në, në, Qo, unë them të nëzjetët, se në futi shërri në futi. Po ku vajte erdhe, moj, krua, moj, që... Po në futi shërri në moj! Qa kam? Digjoni, Djema, ju lutem shumë. Qa kam? Te palati për balë. Është një femër. E dim, është aja komëshia. Që ku ka ardhe, Juli e pi gjithë mund cigarë në balkon. Erman, edhe ti bashkohet me kauzën, por je shumë i indinuar. Po, si mor, ti deri dje boshe pishe cigaren në dush, ta shi unë dërgjëjsove ti. Mi që pite cigaren në dush, kuj që pi ta shi cigaren në balkon, po e fikte cigaren ke jastiku. Ha, mo, ju. Po qak. Ajo është një shtrig. Kushmi? Ajo është një shtrig. Edhe burim, po burim e ka zë dashnore. Jo, më jo. Edhe unë do t'ja marrë shpirtin asaj. Po i, po qelpsira, qelpsar, dhe t'keri që mos harri shush of të para. Fal. O, kom shie. Ta shi janë atje për balë t'u... Po. Jo, prit. Futa vaj t'jemur. Qa ka, mo? Dijo, qa ka? Duhet t'a përgjojmë. Ta përgjoj me? Po nuk është mirë, kështu që do hyjmë në jetë private tjetër. Po çfarë jetë private, more, jetë private? Unë do ta bëj gazin e botës, do ta bëj. Gazin e botës? Edhe i gjithë lagjes, bile. Po, ashtu do ta bëj. Ha, me t'kishen! Po fol më se na shpirt më që... Ku vajtë u fute në këtë derë më që u shoftin fare. Sa e shumë! Nuk di! Ua, sa e shumë tuak! Ua! Sa e shumë tuak! Ua! Sa e shumë tuar me trupin si Kim Kardashian, Gjenka! Eh? Ua! Kim Kardash kush? Jan! Ua! Sa po vuajt kërkësh burri me të keqen! Oh! Qa ka, mo? Qa perd është bukra pas ka perd? Ua, ka pa një palinë nga këto? Ashtu, a? Me flutra! Shtriga, shi! Qipësia! Mës! Bë! O, ti shoqe! Po, që ka i zhullë se kjo? Po, që shaj qëndra aty mi, që shaj qëndra shu? Orman! Riu! Unë? Kam një mendim. Ha, më shoqe. Unë? Kam për ta trahtuar
me mashkullin e parë që më del për para. Po. Jo, do t'ja marrë shpirtin. Do t'ja marrim të dy, shpirtin aty, pse? Edhe pastaj ta shikojmë se kush është shefi policisë. Po si? Shefi policisë. Edhe ta marrë atë pistoletën. Atë ske. Atë doj unë aty. Shpirtin. Rili, rri më ti. Respekt për moshën. Vjen keq. Ma vjen keq. Ma vjen keq. Me ty, me ty. Me ty, me ty. Me ty, me ty. Me ty do ta trapo. Me ty. Po çve unë pastaj? Me ty, me ty. E kam luajtur për natën e parë të martesës, nuk e bëj kështu. Po mirë, mirë atëherë me ty, me që edhe ti kështu si ai. Kam një dhimbje koke, më shoqë që zdi sot të them. Mu hap koka. Po mirë atëherë me ty, me ty, me ty. Hajde tu, me ty do ta traktoj. Me ty se na kapi kështu ty lajenët. Hajde këtu, hajde, hajde se me ty do t'a trastoj, hajde. Si s'vajta në pazarmi që u shofsha, hajde. Po sa të shkojnë në pazarmi? Me ty do t'a trastoj. Që të bëshmi? Po pa, me ty. Më falë moj motor, po jam në ato ditët e mija. Edhe Ermali ka një dy jafës. Nuk të atrastojnë tani? Nuk të ndimojmë dotë, mëjë shëgjë, nuk të ndimojmë dotë. A? Nuk jemi... Në regull atër unë po shvishe. Jo, që do shvishe? Po, do shvishe. Jo, po shvishe. Po shvishe. Po shvishe. Po shvishe. Po shvishe. Shvishe, ma hoqë fusarit, da hëmë një fërit. Albrano, po shvishe. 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 Po të shkem pazarmi, të shkem pazarmi! Të gërëzeri! Të duhet i faktu! Të gërëzeri! I ka qenë! I ka qenë! Hapeni, hapeni! Hapeni derën plerës, më gjejtë du me juve të më gjejtë! Më gojëm! Hapeni! I gjotë i vajzë! Mylle halen! Mylle! Mylla! Hati këtu, Juli! Ermal! Ermal! Juli, hati këtu! Ermali, ne po, këndu solfesh! Solfesh, Ermali! Fiskel sa aso! Pinole squilla! Po, prit, bo! Hove, kusho! Po në thuj kushje më bujë. Ha, pe amase do vdes këtu ku jam, ha? Fiskel saso, non me skuila. Ure, ka qabitës ajo, apo? Ka qabitë, apo? Jo, kërë që dëmbësh? Është që po stonë veshët. Kush është i zoti i shtëpisë? Kush është i zoti i shtëpisë, të thashë? 2, 3, 4, ti ke 4, ti je. Opa, hëri, ule. Jullo, që të bësh? Njëri nga ne do e hante. O, po kjo nuk është burim. Po? O, si burri kësa kështë shkë... Qëtë mu qëtë cirë? Qëtë të kutë? Ha? Se në ngrive, gjaku në ngrive! Pa, pse duhet me qenë burri asaj, mumu? Unë jam burri... Po mund tjeta ju burri jot, nga të timne! I sekom! Unë? I sekom! Ha, moj motër, burri... Tas qërën! Burri, ku i tje, moj motër, se... Prit... Orë mbanë, tas qërën! Ore, një sekom, mëva, kush është i zoti i shtëpisë, se na plasë shtëpi? Neve, neve, skarët! Jeni të tre, aman. Mund të sajoj një teleskop aty të përgjej pa gruan se më tradhton përballë me një pler aty. Me këmo? Kush po ajo bjondja? E ajo bjondja. Me këmo? Se ku e dini ju? Ajo është shumë tut, ajo. Se ajo bjondja është gruaja jote? Ajo që ka pergjet e bukura më? Ajo më hëngër të mordi. A ma ku i ka bërë ato pergjet, ha ma? Ema, një sekondë, se s'me. Dite, më falë për zotit se. Nuk me emi në këtu me përgjime kështu gjërash. Qa dike? Më ka gjithë me lajë, më trafëtor me një shef policie. Më këtu më ka ardhë, më. Ti
me burrin tim. E pra e me burrin tënde, dhe burri jot sa kom gjulë si qenë nga mi gocë. Se ti e gruaja di plerës. Po si si vjen turp. I se kom. Po si si vjen turp nga vetja. I se kom. Po në ta ta futë qenë bjarë. Ju lutem, ju lutem. Shoqe, ju lim, faj, i se kom. Po ta kësi marrë vashku i blenë perdet, moj. Pasaj ta mdaj mua bjarë. Se faj, po armal. O ti zoj, më falni. Më falë, o zoti, mos në uzini këtu në shpi se nuk dum qak. Nuk dum, dum pache. Një sekundë, një sekundë, një sekundë, një sekundë, një sekundë. Burri jotë, shko me gru në këtit. Gruja jote, shko me burri në asajt. Pse shkoni ju bashkë, ngellet mërëna fërëna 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 gruaja, sa lëni të flasim një sekundë tani. Tani sikur ju bredh juve. Ne e shofim. Puna është që mua më pëlqen burri asaj. Drejti ka. Dhe gjo, më fali, ti kësa lato e në të se ngele, pasaj se shumë dhe të një velat. Të ndimoj, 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 të ndimoj,